Shëndetje, miq. Tashmë është bërë lajm i vjetër fakti që Berisha mori vulën dhe siglën e Partisë Demokratike. Tashmë Berisha është kryetari edhe de facto i Partisë Demokratike, edhe de jure i Partisë Demokratike. Pra, kemi një Berish i cili është në pozitat nga e nisëm të 2013, së moment kura i dha dërheqen. Kemi një Berish i cili është këthyër me fuqit të plota në loj. Gjithashtu kemi një Berish i cili është kryetari atyre që deri dje deklaronin që në qofë se bëhet Berisha kryetari PD-s, neve do ikim nga Partia Demokratike, neve do lëm politikën. E pra, tashmë nuk kanë më asnjë argument për të justifikuar edhe për të thënë po shiko se ne vërtet u bashkuam në diversitet, po ai problemi i Berishës prapë vazhdon të jetë, sepse Berisha nuk është kryetari i PD-s, jo, Berisha është kryetari i PD-s. Dhe bashkimi pastaj futja e tij në grupin parlamentar është një muhabet komplet formal, sepse ai e komandon komplet Partinë Demokratike, e komandon komplet strukturën e saj, qoftë jashtë kuvendit, qoftë brenda kuvendit. Ndërkohë kemi një pjesë shumë të vogël, rreth 11 veta më duket, të cilët janë me Lulbashën dhe ajo që pret Berisha është që një pjesë e tyre të bashkohen me të. Nuk e di sa do bashkohen me, a do jenë totalisht apo një numri vogël, mund të mos shkojë edhe asnjëri, sepse ata që kanë mbetur janë vërtet armiq të Berishës ose besnik të Lulzim Bashës, mirë njohës për atë çka ka bërë ai duke i bërë deputet. Por kë besoj se kjo tashmë nuk i prish më punë Berishës. Për Berishën nuk ka rëndësi a ka 20 veta në grup, a ka 30, a ka 40 e sa, sa që ka aktualisht, apo ka 50 e sa, sa që mund të jetë grupi plot. Për Berishën e rëndësishme është që ka grupin më të madhë opozitar, ka gjithashtu edhe siglën dhe emrin e Partisë Demokratike. Berisha tashmë është opozita e vendit, është njeriu i cili komandon opozitën e vendit. Dhe ajo që Berisha pret, ndjes, celularët këtë punë kanë, dhe ajo që Berisha pret, është tashmë të vinë zgjedhjet. Besoj që në këto zgjedhje që vinë Berisha humbet, sepse si do që të jetë, një parti nuk mund të shkojë në zgjedhje mbas një traume të tillë siç ka pasur Partia Demokratike, por cili do që të jetë rezultati, Berisha mund të japë edhe dorëheqjen nga kryetari i Partisë Demokratike, mos ju duket çudi kjo, por në kryet Partisë Demokratike do vi e bie ti Argita. Unë mendoj që zgjedhjet e ardhshme i duen Berishës dhe mandati i ardhshëm, mandati legislatura e ardhshme, 5 vjetët e ardhshme, i duhen Berishës që të konsolidoj pozitën e Argita Berishës në kryet të Partisë Demokratike. Madje madje kam bindjen që edhe si kur të fitoj opozita, pra të fitoj Berisha në koalicion me njerëzit e tjerë, kjo nuk është e duhet shumë, sepse është si ajo periudha në 2009-2013, që fitoria në 2009 nuk është e bënte në një pun të madhe Ramës. Madje i duhej ndëjtja në opozitë, sepse spastroj partin nga nanoist, dhe në legislaturën 2009-2013, dhe sidomos në 2013, a i vendosi komplet në vendet e deputetëve njerëzit e ti. Unë, si që thonë, ju rëgjitoj të bëhen një pjesë kanaleve tona në YouTube, Dritare TV dhe të kanalit Rudina Gjunga dhe të lini mendimin tuaj. Ju falemderit.